Kresh për mërgjimtarët, po. Mirë që s'ko ka ylli se... Nuk kom kujtuar sakt çka kena pas, por mbetet ekrina. Si do që të jemi se a jemi me të lumtur gjatë verës. Mirë, Nora e tha se çka mundemi me bo paka shumë gjatë verës, edhe kur mbase çka nuk mundet me duru. Shëndret, çka të pëlqen ty ma shumë gjatë verës edhe çka nuk mundesh? Shëndret në qarë rëfime. Çka nuk mundesh mbase me duru gjatë verës? Çka s'munde me bo gjatë verës? Çka të pëlqen edhe çka nuk pëlqen kur qysh heq? Vera, nuk më pëlqen kur është shumë nxehtë. E përmendi edhe Nora një prej viteve që ka qenë tepër nxehtë. Sigurisht s'më pëlqen kur është në vazhdimësi pa ndërprerje nxehtë, nxehtë çdo ditë. Nuk e djajin e lëtu lojmen që kështë si vjetë kishë me qenë vera ma nxehtë. Kështu që do të më para përgadit më kështë kështë. Kështu që do me më mësu me duru. Pa sa shumë jemi prish një, do që ka fillu shumë herë. Ti përspon zëhet shumë. Pajtona. Së më pëlqen që do të nashta se divre, okej, okay, jam unë e tonë kohën, edhe nuk është diçka që më thonë, ku që kësë më pëlqen, po kur më vazhdim si kur është shumë nxehtë, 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 që kjo më bëhet bajat pak edhe më lodh. Zhurma, gjallnia që bëhet gjatë verës, jo, ajo është shumë mirë. Ajo është shumë mirë. Ajo është i çuçur. Ai disponon. Çajo e ndresh mendoj. Është problem edhe ushqimi gjatë verës, nuk e di ku më porosit, në çfarë vendi më hi, na që punojmë ato ditën me shumë aktivitete. Mos po elmohesh shumë ka ndodhur një herë, po ne elmim pak i lehtë. Edhe kjo është problem shumë për mua. Puna ushqimet, qka po zgjet, qka po han, ku po han. Edhe nuk të hahet ka njëherë, se që të sfidon e kam që një një orë prej që u po shumë zet, po thëmë së shkam hahet pas ushqim, po që këto i ka vera. Vleran? Që kam pëlqen të vera është dalmet, mbrishtim, nuk e di, atmosfera në qytet, po, definitivisht. Edhe përveç natën, ashtu ta mën e ki edhe gjatë ditës. Jo për shambull kër është ato orë që është shumë nxehtë, mirë po ka ora 5-6, nuk e di, ka një varë jeshje në vete. Mandej jam pishina, deti që definitivisht është veç vera që i ofrojnë ato nëse nuk kuptojmë shumë largë. Edhe qka nuk më pëlqen është kur eci edhe është shumë nxehtë. Do me thonë, jam gjangje më me i këdorë për i verës. Edhe shumë e mirë për shëndetin për mu, se nuk e di, gjatë dimrit të nkuen me gripa, me ftofja, me sana, e kështë të verës rratomi pak. Mirë po mbi gjithë atmosfera shumë e mirë. Edhe disponimin më nxese, peni kafe, djeli, ma shumë ka të mira, në shta se sa që ja definitivisht. Veç ajo gjallëria e mbramjes, kur del, kur he këtë vapa e madhe, del në qytet, në Prishtinë, ta ka në shoqërinë, do kësh bukur. Të farë në si e shumë e mire verës. Pjesë definitivisht edhe njëhet Kosova, Prishtina, në përgjithësi për qëtë pjesën e natës, gjatë verës. Kri qëndrë, ku do që shkën? Edhe në fundë Kosovës atje me shku është gjallëria. Gabimisht i kemi dikun 7-8 klabe në Prishtinë, që deri para 2 vitem nështë ka funksionu me 2 klabe. Tash, interesi shumë i madhë, njerës shumë... Edhe me mira është, viteve të fundit ma atë sa kompa vinë edhe shumë turistë që nuk janë asë shqiptarë, vinë pikresht për qëta, e tilsojnë pikresht për gjallërin që e ka Kosova, Prishtina, gjatë jetës e natës. Po, Prishtina gjithmoni ka pas klabët, i ka pas këto vendet e natës për medalum, para 10 ose 15 vjetëve, kam pas një emision që i kemi përcjell jetën e natës, ka qenë titulli ku medal sonte, edhe i kemi promovu vendet. Shumë ka pas vendet që është i kemi promovu, dhe më dhonja 30-40 vendet. Qoftë edhe këto që punojnë dërinë më nxes, ma shumë se 2 kanë qenë shumë. Ndoshta mas pandemis kanë bet 2. Dë tre vite në ashta. Në ashta. Pre 2020-2023 në ashta. Po. Të njëta? Qka ka të keqe ka njëherë kështë të mendu vera? Se që të sa në mduke që është e mirë në verë, dalë një që veqe përmendet në zete, kua që ka mundre që i afer pushimeve, e dina që dhe dimrit mund është me bu pushime, po jo që është knaqin verës, me ndojon. Edhe veq edhe mu diqka që am pengën pak është ushqime, se për një me periuda kur vjen më nëzej kua këgja shumë, nuk të hatë kur gjë e kishë më shtirë me ditë qka për me hangër, qka për bënë mësë me hangër, se të e pas përë së është nëzejti i madhë që kriot, mund të mësmu edhe pse të ndodhin edhe dimrit, nuk është që së ndodhin, po verës dëshë me pas pak ma shumë kujdes, e që kam pëlqen është të sanë të vera. Po. E kemi një telefonat edhe të një të në komës haroni me hi me votu në polin që e kemi hape dhe në YouTube, a jemi më të lumë tërgjatë verës me opcionet